Pas karavastas është mbyllur gara për parkun fotovoltaik të Spitallës. Zv.ministri i Energjetikës Gjergj Simaku thotë se janë përzgjedhur 5 kompani, nga të cilat pritet të shpallet fituesi brenda 20 marsit. Ju e dini që pandemia zgjati sidomos në këtë periudhë, ku një nga kushtet kryesore ishin vendosja e dokumentave origjinale dhe auditimet e kompanive, me qëllim që kompanitë të ishin të vërteta, dhe dje janë hapur zarfat për 5 kompani, të cilat mendoj se plotësojnë kushtet. Pra ato kanë aplikuar. Parku fotovoltaik shtrihet në një sipërfaqe prej 120 hektarë dhe do të prodhoj fuqi maksimale 100 megawatt, nga të cilat 70 megawatt do të blien nga OSHE dhe 30 megawatt do të shiten në treg të lirë nga prodhuesi. Spital duhet të gjykojmë ndryshe. Për arsye se ne bëm një lëvizje në këtë drejtim me qëllim që të ngushtojmë pjesën e tregut të lirë dhe të shtojmë pjesën e tregut që do ta blejmë ne. Zëvendës ministri Simaku thotë se kriteret për çmimin nuk janë vendosur ende, por po shihet mundësia e çmimit tavan 55 euro. Lidhur me çmimin tavan, ne e kemi organizuar dy gara brenda të njëjtit vit. Dhe nuk do të kishte sens të të rriqeshim nga 55 euro çmimi tavan. Si përfaqa ku do të ndërtohet parku fotovoltaik është 120.85 hektarë dhe ka akses të mirë infrastrukturorë.